interesimin e minutave të fundit. Ju uroj suksese të gjithëve. I pash, i pash kush në vizi. Ose e pash i po dodem me uqu. Po ku dhe madhëm? Po dhe mos e marim, për të zezë vetë e kanë. Jo me ose e ka fteta e ka të qerume. Dhe është fteta shumë e qarë. Ha? A vazë? Gjithë ata që të në zhurë një pashë. Nuk të rapë po.